falenderoj edhe për gjërën që të shqetësojnë. Nga njëherë je pak para rebelimit dhe gati më kërcënon mua me grusht. Je i tunduar që të murmërisësh me zë të urët, sepse nuk je dakord me mënyrën se si të trajtoj. Po ku kalon këtë kufi, pastaj ekziston rreziku që të biesh në zemërin dhe vetë keqardhje. Mbrojtja më e mirë për këto është falenderimi. Është pa mundur të më falenderosh dhe njëkohësisht të më shash. Ndodh shumë rallë dhe artificialisht që të më falenderosh për tundimet. Por nëse i thua fjalët e tua të falenderimit të thona me besim, do të ndryshojnë zemrën tënde. Falenderimi hap sytë tu për të parë praninë time, e cila është më e madhe se problemet e tua.